nuk e kam me të timen karikën. Unë trupin kam timen, menderen kam timen. Vëndin në shëshëri ti e cakton vetë vetës, në mënyrën të në cilës. Që do të to? Nuk e pse e bën veten që të bësh target i njërësve që mërë me thëshë themë, ose që mërë me fjallë. Pse duhet ta bësh ti këtë gjë? Kjo zonjë që po bën moral për karrigen dhe për diçka tjetër në këtë regjistrim audio është kryetarja e bashkisë Roskovec, Majlinda Bufi, ndërsa personi i cili i drejtohet është sanitarja e shkollës 9-vjeçare të fshatit Suk. Shkaku është sa banal, aq edhe i zakonshëm në një sistem ku çdo vend pune, sado modest, vlerësohet nga përkatësia politike dhe jo nga aftësia. Sa duhet të jesh ti pikërisht ditën që bëhet protesta në Fier, që vjen berisha se kam një mik një të gjatë, kjo nuk do të thotë që unë ditën e protestës vetëm atë. Sa do bëj protestën për veten e ti? Unë nuk kisha protestë. Kush të beson ti? Unë të them më fal për këtë atë ditë, nëse unë ashtu e kisha problem, ti më dhon të them. Unë mund ta bësh këtë gjë një ditë tjetër? Në regjistrim ndalohet qartë presioni ndaj pastruesës së shkretit, e cila ka guxuar të marrë pjesë në një miting të zhvilluar nga opozita në Roskovec. Dhe kjo sipas kryetares së bashkisë është mosmirënjohje ndaj saj. Mos i bëj të gjë. Të them më fal. Ti je gruaj pjekur, nuk je fëmijë. Po unë jam të zotë. Ti je vogël, je çe tani për këto gjëra. Unë ka punuar shumë që kam rritur këtë se nuk punova vetëm të shkon. E kam bërë me gjakun e botë. Ta kesh me jetë atë edhe tjetrin. Në qoftë bëhet, unë të shkoj aty po, në qoftë s'bëhet, unë të bëj të gjej një punë tjetër. Mamën e fëmijës. Jam brava shalë, sa të vim nga sëllë të dyrë. Po gjej një punë tjetër përsa që të kontrolloj dhe mamë. Kishën të gjuar nga të gjitha, por asë njëherë se kishën menduar se një kryetare bashkije me mbi 30.000 banorë, do të merej me një sanitare shkolla që fajtë vetëm ka bërë, që ka shkuar në një miting elektoral të opozitës. Leta njojmë pak këtë 26 vjeçare që e ka acaruar aq shumë kryetaren, sa që ta thërras në zyrë për ta këshilluar. Dhe foto. Ishte tek Berisha. Sa që ke qenë të rritja, ti thash një, ke qenë se ke foto. Vaj me u të fëllë të në shkërinëte. Jo, në s'ka shansë, u kam që lura së si së ditë. Kryetarja, që ata? Së që gjërash. Jo vetëm mua, për shumë së se u ka ta. Më lëvizë nga vendi punës më sëllën këtu. Do hoj që vetëm pse ti kishë shkuar në protesta e Berishës. Se rridhe me këtë. Duhet më largue më kjo. Me thashe kryetarës, më qenë e shoj që tri me këtë do ti? Nuk është Barcelet, asë në një humor spektakli fundjavës. Është realitet i shoqërisë shqiptare, i njëti mate që kemi lën pas, tre dekada të shkuara. Ndryshim një është se dikur të fusni në burg, sot të lën pa buk. Nëse Berisha nisë do bënd një miting, do vje? Të berë, zvajton. Nga Afrika, kuptohet. Por, për mitingun e Ramës, gjërat janë ndryshe. Do vjet i Rama do vjen do përgatitet nga shtëpi. Me çfarë përgatitet vetë bëni? Unë vetëm jer. Detyruar. Ne e punoj. Kom fshin. Gosen e tajës, gosen e hall, xha xhaj, tezën, i kak nga i kak. Te tjena Lucia nga Tirana. Dhe sa presion ke ti? Mos më pyet se kam qenë bardhje mbledhje dhe nëse më era ajo ikëm ne. Ta thën që nëse nuk e merr votën? Jam tipu këta. Punoj se që jam të piketuar. Ti je piketuar. Kontrolli ndaj punonjësve të administratës arrin në nivele edhe më banale nga sa treguam deri tani. Ma dje në kufite së pa imagjinueshmes. Ma dhe napë. Mos u shëqeroni, mos pini kafe, mos qëndroni në shkollë pranë dhuratës. Dhurata e cila përmendet edhe në audio në regjistruar. Unë nuk po them që ti të mos e kishë shoqë dhuratë. Sa gjëra, edhe mund të elimino. Është një mësuese në shkollën e fshatit Suk, njëkohësisht edhe pjesë e strukturave të Partisë Demokratike në Roskovec. Dhe për udhëheqjen, dhurata është person non grata. Shpeshherë bëhen presione mbledhjet që bëhen organizojnë shtimin pedagogjik që kemi detyruar të postojmë postime që jetë ministri i arsimit, kush i pavarësisht që ajo ka bërë dhe fushatat politike, jemi detyruar dhe ne të ndajmë në rrjetet sociale, do të merrni pjesë patjetër, edhe familjarët tuaj janë të detyruar të marrin pjesë në fushatat. Jemi detyruar të përgjigjemi çfarëdo lloj pike, çfarëdo lloj kërkese që mund të ketë, ne do të rrim pronto. Në të kundërt, largimi nga mendi punës e presionat të tjera të vazhdueshme kolegët dhe kolegjet e mia, thonë dhurata nuk duhet të shoqërohemi me ty sepse kështu ndodh, kemi urdhër nga lart. Pastaj përmenden emrat e kryetares dhe zëvendësit e saj, që mos shoqërohemi, mos shoqëroni me dhurata marka, mos i bëni like Facebook, mos ironi, por edhe dini edhe gjithçka tjetër. A nuk ka kryetaria bashkisë punë më të rëndësishme për të bërë për komunitetin? Tani e për fushatash futen me seriozitet më të madh, po dele në familje, po urojnë për Bajram që s'ka ndodhur kurrë. Kryetaren e gjen në çdo kohë, në rrugë, në shtëpi, troket. Na me çelin e fushatës ju keni mundësi të pini dhe kafe pa u vënë re apo u kritikuar nga kryetaria e bashkisë në fshehtësi, në ilegalitet. Po ruhen, fshihen. Tani bën dhuratës like. Unë tërkon. Po pse kisha mëhojë më alni? Unë i kam thënë dhe që i rime demokratës, po nuk jeti, ta thënë e pozitë në mija. Të rishalë për rritën nesë. Si pa zonjave, Roskoveci është në prag diktatura. Ndo është ta zonja kryetare bashkisë,
bën diçka që gjërat të ndryshojnë. Për më tepër që jemi në fushat zgjedhore dhe tonet zbuten. Si është kryetaria? Tani për fushat është shpreh shumë brit. Ja ta provojmë. Bëhet fjalë për një regjistrim audio në zyrën tuaj. Ku ju keni bërë presion ndaj një sanitare për të larguar nga puna pasi ka marrë pjesë në protestën e zhvilluar nga PD-ja? S'është vërtet. E njëni? S'është vërtet fare. A e njëfë një personi? Duke se është pastruse në shkollë dhe sukut një. Dhe i kam bërë unë presion në zyrë? Po. S'është vërtet. Nuk e keni thënë? Nuk është vërtet. Që pse keni marrë pjesë në bashkë në falë në protest? Fare dhe të lutem ma jep mua atë se unë do ta denoncoj. Nuk e keni kërkuar llogari pse ka shkuar në protest? Asnjëherë, nuk është vërtet. Ti keni thënë që duhet të zgjidhni shoqërinë që ju rrini pasi jeni në një vend pune edhe s'ka me të djathtë edhe me të majtë? Jo, nuk është vërtet. Bile unë do ta denoncoj atë. Kryetaria është aq e sigurt që nuk ekziston një regjistrim, pasi nuk e mendon kurrë që dikush të guxojë ti dal kundër. Prandaj edhe duke tepër e qet, sa që përmend edhe denoncimin. Nuk e keni transferuar në shkollë tjetër? Asnjëherë. E kam transferuar për shkak të ankesave që ka patur, po ju s'ka lënë në fushatë. Nuk ka bërë punën siç duhet. E keni transferuar. Çto më thën këtu? Këto janë lëvizje brenda vendit punës për të përmirësuar punën. Pasi ka shkuar në protestën e zhvilluar nga PD-ja. Nuk është e vërtetë kjo gjë. Pra, kryetaria e bashkisë merret me transferimin e një sanitare e shkolla për të përmirësuar cilësinë e punës. Deri këtu kemi arritur. Nuk e kam me pëtime ka ligën. Unë trupin kam ti, me ndere kam ti me. Pse duhet të bërsh ti të gjithë? Pse duhet t'i eshti pikërish, ditë që bërë protesta, që vjen me rishtë pikërish atë ti, që në shparu. Nuk e një ju ka? Së di. Nuk e një zërin të ajo? Unë herë parë që u takoj dhe të zi që është zëri juaj. Ju keni thënë, zyra është shtetit, Menderja është a imja. Po, mirë është mos të thonin të gjëra për njerëzillë. Po ju për njerëzillë, pse a keni thënë asa, edhe pse jeni ndjeni që ka një djalë të smur. Unë ju pyeta, a e keni thënë këtë dhe ju jo, më thatë, ju ma më huatë. Jo, nuk e kam thënë. Në momentin që unë në të regoj këtë regjistri, ju thoni mos e jepni. Sepse nuk është njerëzore. Nuk është njerëzore. Nëse ju e panoni që është gabim, edhe unë e mbyll kaq. Dhe ajo të lihet e qetë, të vazhdoj punën atje. Pas sigurisë më parshme, kryetaria Bufi tashmë është në një situatë në të cilën askush nuk do donte të ishte dhe kërkon paksa njerëzillëk nga ana jon. Ndërsa pak çase më vonë, tani atë gjën e kam thënë. Dhe i kërkoj ndjes. Në njerëzore po të them. Të ta them dhe njerëzore, thuaj edhe në kamerë, kërkoj ndjes edhe mbyll aty. Jo, të lutem. Ai kupton, sepse ajo ka për të dalë. Po nuk më bën mirë tani. Pse do dalë tani? Po do dalë ajo sepse ne kemi denoncimin nga personi. Po mirë. Dhe pasi ka kërkuar falje, por më pas kupton që përgjimi do të transmetohet, nisë edhe një herë të ndërtoj alibin e saj të mbrojtjes. Të largohesh nga orari zyrtar. Dhe të ikësh në fushat, në kohën orar zyrtar. Unë dishë nuk ka qenë orar zyrtar. Po më vjen keq tani më. Më fal, po pse në fushat lejohet që ti? Po ndryshon fushat tani. Në fushat, shiko. Në fushat ndodh për të gjithë. Nuk duhet të ndodh, sepse unë si popull do vit marr shërbimin. Ja, dakord, jam shumë dakord, as në fushat nuk duhet. Atëherë mos themi që në fushat apo pa fushat. Por me që në fushat ndodh për të gjitha palët e shkelin të gjitha palët. Pra asnjë nuk ka tolerancë. Shumë dakord jam, nuk duhet ndodh. Po unë kam bërë se e kam marrë në punë. Atëherë ajo pse duhet ta bëni këtë gjë pikërisht tani? Në fushat dilet? Me fushat edhe nuk dilet në takime. Këtë e vendos kryetaria, sepse i ka bërë ndera asaj, e ka marrë në punë. Sanitaria gjatë orarit punës nuk duhet bëjt të shkojnë në miting me Berishën. Okej, okay. Kaq, në tek Rama duhet të shkoj? Ase Ramas duhet të shkoj. Ka që një oftimi për njave, gjithë të vjen Rama. Kur ka qenë njoftimi? Po të thashë, unë nuk flas pa fakta. Nuk e dini ju kur vjen Rama dhe kush duhet të shkoj? Jo, nuk e di çfarë njoftimi është bërë. Nuk thashë nuk. Nuk ju keni thënë ju që duhet të shkoni? Po nuk e di pra tani, sa di tani. Kryetaria nuk e di nëse i ka thënë vartësve të shkojnë apo jo në mitingun e Ramës. Rëndësi ka që në mitingjet e Berishës nuk duhet të shkelin. Dhe kur menduam se i diskutuam të gjitha, ajo ka edhe një kërkesë. Ardhur tani do të bësh të gjë për mua. Unë ndjek rastet. Edhe gjetët këtë rastin tim. Si kishe emrin ti? Lediona, Lediona e kam, a e do dhe mbi emrin. Mas me ishtë nga puna. Mua më ndimon në qofë se nuk e jep. Unë e di që ju ndimoj, sepse jeni dhe në fushat edhe ju prishet puna shumë. Mua më ndimon në qofë se nuk e jep. Me këtë duhet flasë. Jo, ty drejt për drejt. Kompromis me të vërtetën unë nuk bëj. Mos po bëj kompromis, po të them njerëzisht. Jo, nuk është njerëzisht. Po të ishe njerëzisht nuk kishte ndodhur fare kjo. Po mos e jep. Mos e jep pra tani, unë po të flas njerëzore. Duhet të kuptoni që kompromiset nuk janë pjesë e këtij formati që përfaqësojmë. Por përpara se të largohemi, kemi edhe një porosi për kryetaren e bashkisë së Roskovecit. Po të them diçka në sy. Nëse vazhdon merresh me atë rast, unë do ta ndjek deri në fund. Do ta japësh? Ndaj të lutem, do ta atë nga puna nuk do ta lëvizosh. Do ta japësh? Do ta japësh? I shërben atë vendit punës, po do ta jap. Do ta japësh? Po, do ta jap. Po mirë jepet. Dhe ne e dhamë.